Megjithatë, operatorja shqiptare zbulon publikisht dëshirën e saj për Bexhet Pasollin. Arnora Demaj është një aktore mjaft e dashur për publikun. Ajo së fundmi ka zbuluar edhe një dëshirë të saj. Arnora theksoi se do të donte të jetonte një ditë si e padukshme, e cila është dëshira e saj. Pikërisht të shikoj se si Bexhet Pacolli argjon paratë e tij dhe se si është në jetën reale Leo DiCaprio, si ha, si pi dhe si flegjum. Bukuroshi, e cila po merr një vëmendje të madhe në fushën e aktrimit në Turqi, tha më herët se ka anulluar dy projekte për të qenë pjesë e Dance With Me. Është një kënaqësi arzakonshme për të qenë pjesë e një spektakli. Për të qenë pjesë e këtij spektakli kam anulluar dy projekte në Turqi dhe kam ardhur enkas për këtë projekt tu, ka theksuar ajo. Madje foli edhe turqisht në skenë kohë më parë. Arnora foli paksa edhe për karrierën e saj, madje zbuloi se së shpejti Netflix do të flasë Shqip, një gjë mund të zbuloj për publikun shqiptar. Përveç se do të jem në Netflix, do të flasë edhe Shqip. Kjo është më e bukura gjithë kësaj, ka theksuar ajo ndër të tjera, më herët, në skenën ku ka marrë pjesë.